Banorët e fshatit Spathar të bashkisë Librazh ankohen për problemet në rrugë. Sipas tyre, prej 30 vitesh nuk është vendosur në infrastrukturë, çka ka sjell degradimin e kësaj të fundit. Banorët akuzojnë politikën se në të gjitha këto vite vetëse i ka përdorur, duke bërë premtime bosha. Indignata e tyre është e madhe, ai sa thon se shumë shpejt do t'i drejtohen në rrugës së protestave, duke nisur fillimisht me bojkotimin e zgjedhjeve të 25 prillit. Nuk angoha për rrugën e Spatarit që nuk është vendosur fare, për ujin e pishëm dhe për elektriku, për energjin, se nuk kemi energji. Qa të angojmë i mone, kemi një vite që i presim, ha sot, ha nesë, do dhe që kanë qënë qeveri, për një të njënat, në panë të në asë i gjësë është. Me herdi more 4 vjetë votat, dhe bëj rrugën, dhe bëj ujin, dhe godis gjitha, sa more votat, edhe se e mordu. Nga bëhet rruga të zatja kërësoj, me përveç në fletë të tjene njëllëm, pse tjetër shbo këtu këna pse, kanë qenë presi jema për para, ku kanë qenë njëzit. Një plus ujë, se pelojnë për ujë, për zatja një, ujë të majnë tijë dhe në fuzën i dhe centrarë, shatë ri pa ujë. Spathari ndodhe 3.5 km nga qyteti i Librazhit dhe bën pjesë në njësinë administrative të ish komunës Qendër.